Këtë vit shënuan ditën e Evropës së bashku përmes aktiviteteve të ndryshme interaktive. Faleminderit që u bët pjesë aktiviteteve tona. Për ju dhe me ju, dërguam një mesazh inspirues për të ardhmen përmes artit të rrugës. Testuam të ardhmen e lëvizshmërisë urbane nëpër rrugët kryesore të Prishtinës. Pam nga afër krijimin e energjisë ripërtrishme nga inxhinierët e ardhshëm. Eksploruam mundësitë me kompanitë teknologjisë informative. Diskutuam rreth fuqizimit të tërinjve nëpër Kosovë dhe testuam njohuritë tuaja mbi teknologjinë informative dhe energjinë e gjelbër. Të vazhdojmë të punojmë së bashku për një të ardhme të gjelbër dhe digitale.